Emitimi I këtij Eurobondi u planifikua dhe filloi puna përgatitore në muajt e fundit të vitit kaluar, duke synuar një periudhë të përshtatshme dalje në muajin maj-qershor të këtij viti. Emitimi I këtij instrumenti është në përputhje me objektivet e strategjisë afat mesme të menaxhimit të borxhit publik, të hartuar nga Ministria e Financave Ekonomisë dhe konsiston në marrjen e huasë në vlerën e 650 milionë euro në një afat midis 7 deri në 10 vjet. Nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë janë monitoruar në mënyrë të vazhdueshme zhvillimet e tregjeve financiare, si dhe treguesit me të cilët është tregtuar Eurobondi ekzistues I yni që maturohet në vitin 2025, I cili më lejon edhe për publikun, por edhe për deputetët, janë disa shifra që unë do doja t'i ndaja, pasi ka disa zhvillime që për Eurobondin që unë I bëra referencë, është kotuar me një spread për 200 basis point, I cili në formën e shprehjes për rritjen e normës me plus 2%. Financimi I siguruar nga Eurobondi do të shërbejë së pari për të shplyer apo për të rifinancuar Eurobondin e marrë në vitin 2015 në një vleftë prej 250 milionë eurosh, si dhe për pjesën tjetër të mbetur për të plotësuar nevojat për financim të 2020-s. Më herët unë theksova që ky projektligj vjen I planifikuar nga viti I kaluar dhe shuma për të cilën ne kemi shtuar është një shumë relativisht e ulët, megjithatë neve kemi gjykuar që kjo është një shumë e mjaftueshme për të dalë në këtë moment në tregjet ndërkombëtare dhe për të arritur një rezultat të kënaqshëm. Ka në thelb ky projektligj, ka në fakt dy nëna kryesore që kanë bënë së pari me marrëveshjen që do të lidhet nga Ministri I Financave Ekonomisë për emetimin e instrumentit Eurobond në formën thelbësisht sipas teksteve që I bashkëlidhen këtij ligji dhe ndër të tjera parashikimet për heqjen dorë nga imuniteti, si dhe parashikon miratimin e përjashtimeve nga tatimi mbi të ardhurat, tatimi mbi vlerën e shtuar dhe çdo tatim tjetër në Republikën e Shqipërisë për çdo transaksion dhe për gjitha veprimet që lidhen me emetimin, mbajtjen, ruajtjen dhe tregtimin e Eurobondit, duke përfshirë edhe në këtë përjashtim mbajtësit e titujve Eurobond si dhe menaxherët bashkëdrejtues. Është I njëjti format si dhe në daljet e tjera të mëparshme dhe më lejoni theksoj që kjo është hera e 4 që dalim për këtë instrument. Njëkohësisht projektligji parashikon edhe një nen të tretë I cili është shtuar kësaj radhe për të optimizuar të gjithë burimet tona dhe parashikon që në një kohë optimale brenda qershorit, të cilën ne synojmë si kohën për të dalë për të marrë Eurobond, të kemi mundësi që të gjithë produktet që janë pjesë e procesit të diskutimit me investitorët, të cilët ndodhen në shumë vende të botës dhe unë më vonë do të shpjegoj edhe se si është ky proces I organizuar, ta optimizojmë në një kohë sa më të shkurtër dhe të jemi të dy ministrat, edhe Ministri I Financave, ashtu dhe Ministri I Rindërtimit për të arritur një efektivitet sa më të lartë në kohë dhe në rezultate. Gjithashtu, së fundmi, më lejoni të ndaj disa perspektiva të tregut ndërkombëtar financiar, ku më së fundmi ishte Maqedonia e Veriut që doli në tregjet ndërkombëtare, I cili u vlerësua si suksesshëm dhe më herët dua të them pse e vlerësoj këtë dalje, sepse sigurisht investitorët të cilët janë anë mbar botës kanë një qasje pozitive ndaj rajonit dhe Shqipëria sigurisht bën pjesë në të njëjtën qasje ndaj interesave për të bërë këto investime në këto instrumenta. Maqedonia e Veriut mundsoi emetimin Eurobondit të 7 me vlerën 700 milionë euro me afat maturimi 6 vjeçar, normë interesi 3.675%, që është interesi I dytë më I ulët pas 2018-s. Kjo, në fakt, na jep një farë sinjali, I cili në këtë moment që flasim e gjykojmë pozitiv. Megjithatë tregjet ndërkombëtare janë tregje të cilat ndryshojnë në mënyrë dinamike. Megjithatë besojmë që nëse arrim në kohën optimale për të dalë brenda qershorit, mund të kemi premisat të njëjta sikurse edhe fqinjyen. Ky është një moment shumë oportun në fakt për të dalë në tregjet ndërkombëtare, pra një nga 3 pikat që duhet diskutoj dhe kjo është e para që nis ka të bëjë me kohën e daljes, pra optimizimin e momentit. Sot çdo qeveri, pra shteti është si aktori kryesor që shikohet për të financuar ekonomitë në çdo vend të botës. Pra ka marrë një rol primar për shkak të pandemisë botërore dhe në Shqipëri, kombinuar edhe me tërmetin e vitit të kaluar, patjetër që shteti duhet të merrte një rol lider dhe e ka marrë, dhe ky është momenti për të dalë në tregje.
Likuiditete ka në tregje ndërkombëtare sot janë të qarta për rolin që duhet marrë shteti dhe është pranuar kjo botërisht. Gjithashtu duhet kemi parasysh që Banka Qendrore Evropiane, pra në tregun evropian, ashtu si dhe Bashkimi Evropian kanë bërë të qartë që do ketë likuiditete për vendet për të marrë, si nga pikpamja monetare, ashtu dhe nga krau i politikave dhe apo i ndërhyrjes në tre nga ana fiskale, kështu që dhe fakti që Maqedonia ka gjetur dhe ka marrë një shumë të tillë dhe me norma të mira interesi e tregon që ky është momenti, kështu që duhet të ecim sa më shpejt, ne kemi bërë dhe ndryshimet ligjore para disa vitesh që qeveria të ketë dorë më të lirë për të dalë dhe për të negociuar dhe për të pasur më të lehtë. E dyta që duhet diskutoj është koha, kohëzgjatja pra dhe norma e interesit, kthehet në relacion që mund të shkojë 7 deri në 10 vite. Unë mendoj që ka ardhur koha që Shqipëria si një aktor i besueshëm son tregje ndërkombëtare do të fillojë të mendojë drejt zgjatjes së kohës, pra 10 patjetër, po të shikojmë edhe këti bonde apo këti bille që të dalin pra bonët, të shkojnë edhe në afate më të lartë, më të gjata, që ne të kemi mundësinë, jo vetëm të jemi kredibël në tregje ndërkombëtare, por të kemi më shumë lehtësi manovrimi, si me pjesën e rollover, pagesave apo dhe të lehtësirave që kemi për të menaxhuar në buxhetin tonë. Duhet kemi parasysh që Shqipëria në fakt e ka përmirësuar shumë qëndrimin apo mënyrën se si vlerësohet, pra nëse para disa vitesh paguante një normë interesi për 7.5%, Eurobond i kaluar më me 3.5% dhe ashtu siç e tha Ministria që Maqedonia e ka marrë me 3.6%, na bën mendojmë që Shqipëria mund të kapi edhe një normë më të ulët dhe unë jam optimist për këtë sepse ka një performancë më të mirë dhe kemi treguar ortodoksi fiskale, në fakt të admirueshme ta pranojmë dhe kjo ka bërë që norma e shërbimit kaloi nga 3.2% raport me GDP në 2.4 nëse nuk gaboj, mund të korrigjoj Ministria e Financave, pra që na bën dhe ne të kursejmë këto në vlerë të vërtet do të thotë që çdo vit kursejnë $100 milionë vetëm nga mënyra se si na menaxhojmë borxhin ton para që mund të shkojmë për investime publike. Pra ndoshta ka ardhur momenti që shikojmë për një kohë më të zgjatur dhe patjetër qeveria i ka gjithë mundësitë sot si nga ana e tregut, pra konteksti botëror, global dhe financiar, ashtu dhe nga lehtësirat që i ka dhënë legjislacioni shqiptar për të negociuar normën më të mirë të interesit dhe të shpresojmë që të marrim një normë edhe më të ulët se ajo që morëm para disa vitesh, pra që ishte 3.5% raport me GDP. Pika e tretë që duhet të diskutoj dhe që në fakt marrë dhe piknisje prap nga rasti i Maqedonisë, unë mendoj që Shqipëria ka mundësinë jo vetëm të bëjë të kalojë nga 500 tek 650, por pse jo mos shikojmë edhe për të lëvruar dhe shifra më të larta. Pra, do kërkohet që aktori kryesor në tregje në këto vite, pra, që duhet të ringrejmë ekonominë, do jetë patjetër shteti. Dhe kjo është pranuar sot dhe ka ndryshuar edhe mënyra se si shikohet nga të gjithë faktorët ndërkombëtar, ndërhyrja e shtetit në investime pra në treg. Duhet kemi parasysh patjetër që Shqipëria, kombinuar me situatën e tërmetit, patjetër që do duhet të lëvroj grantet, por gjithashtu edhe borxhet e tjera. Pra patjetër që këto do të arrisin normën e borxhit kombëtar dhe Shqipëria është e vendet që ka një normë të ulët relativisht, krahasuar me vendet të tjera në zhvillim dhe sot po pranohet që norma e borxhit kombëtar mund të rritet, pra edhe ne mund të fillojmë të shohim duke sinkronizuar patjetër me gjithë lehtësinë që do marrim patjetër për financim nga Bashkimi Evropian dhe gjithë partnerët për ndërtimin apo rindërtimin mbas tërmetit, të shikohet mundësia patjetër pse jo edhe të shikojmë edhe një ekspansion edhe të Eurobondit ndoshta në të ardhmen.